Përshëndetje të gjithëve të nderuar të shikues nga ky edicion informativ, pas pak në lajmit do të ndiqni. Këshilli i legjislacionit vendosi që në seancën e parë të parlamentit më 12 shtator të votohet për mandatin e deputetes Gjas shka pas vendimit të kushtetueses që e detyron kuvendit të dërgoj mocionin e deputetve. Altin Halili, objektivi i atentatit në Beran, deklaroi para hetuese se krimi ka lidhje me hakmarrjen për vrasjen që ka kryer në vitin 97. Policia merr në pyetje familjarët e viktimës për ata mohuan se janë përfshirë në këtë ngjarje. Durrësi mbetet qyteti turistik të koçerave. Në portin e qytetit është ankuruar mjeti luksos bukuroshe e Adriatikut që solli 121 turist francez. Kjo nuk ishte ndalesa e parë koçerës për këtë vit në Durrës. Dëshmi të përkushtimit të SBA-s për sigurinë e Kosovës e vlerëson kryeministri Kurti vizitën e shefit të CIA-s, ai zbardhi takimin me zyrtarin amerikan, ndërsa nuk pranoi të fliste për vendimin e hapjes së urës së Iprit. Shtetet e rajonit shprehen kundër propozimit për pagesën 7 euro për hyrje në zonën Schengen. Pritet që zyrtarët Ballkanas të kërkojnë përjashtimin nga ky detyrim për shkak të përfshirjes së tyre në procesin e integrimit. Ne vjenim tani më gjithësisht me materialet e përgatitura. Këshilli i legjislacionit vendosi që në seancën e parë të parlamentit më 12 shtator të votohet për mandatin e deputetes Gjaçka pas vendimit të kushtetuses që e detyron kuvendit të dërgoj mocionin e deputetëve. Në seancën e parë të sesionit të ri parlamentar, do të shqyrtohet vendimi i gjykatës kushtetuese për mandatin e deputetes Olta Gjaçka. Në këshillin e legjislacionit, opozita dhe majoranca u dakordsuan që më 12 shtator të merret një vendim për të çuar në kushtetuese mandatin e Gjaçkës. Në seancën e datës 12 shtator 2024, u vendos që do jetë pjesë e rendit të ditës edhe shqyrtimeve të gjykatës kushtetuese. Demokratët paraqitën edhe një raport ku theksohej se kuvendi duhet të respektojë vendimet e gjykatës kushtetuese. Ky raport u planua nga socialistët, por një nga pikat që solli kundërshtimin e tyre kishte të bënte me kërkesën që kryetaria e kuvendit duhet të informojë deputetët se janë të detyruar të votojnë pro dërgimit në kushtetuese të mandatit të Gjaçkës. Nuk kemi çfarë arsyetojmë kur arsyetimi është i gjykatës kushtetuese. Nëse ju donit mbani atë raport tuaj që është me arsyetim, dakord, mbani, do të bëjmë një mendim shkurt mbi vetëm atë detyrim konkluzional që ram dakord së bashku që kryetari si propozohet ti dërgohet projekt vendimi në seancën më të afërt. Shkaki i debateve mes palëve u bë pikërisht dhe votimi i majorancës në muajin prill për të mos çuar në gjykatën kushtetuese mandatin e Olta Gjaçkës. Kryetari i grupit parlamentar i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, vijoi akuzat se socialistët nuk kanë respektuar kushtetutën e vendit. E nderuar minimumi i ditës deputetit. Ku keni shtetë kushtetutën votoni? Si mos bëjmë diskutim të gjatë? Unë di që kur shkelet kushtetuta ti nuk rrit dot në vend. Po e di. Në muajin korrik, gjykata kushtetuese vendosi që mandati i Olta Gjaçkës duhet të shqyrtohet pa vonesa nga ana e saj dhe deputetët janë të detyruar ta dërgojnë atë sa më shpejt, duke mos vënë në diskutim fuqinë detyruese të vendimeve të gjykatës kushtetuese. Krye diplomati Hasani ka deklaruar nismën e re për krijimin e një drejtorie, e cila sipas tij do të fokusohet në politikat që kanë në qendër shqiptarët në rajon. Në ditën e dytë të konferencës së ambasadorëve, ministri jashtëm Igli Hasani ka konfirmuar krijimin e një drejtorie të re, e cila sipas tij do të fokusohet në politikat që kanë në qendër shqiptarët në rajon, me një vëmendje të veçantë edhe ndaj bashkëqomëse tan, kudo ku ata jetojnë. Tirana nuk ndërhyn në çështjet e brendshme dhe në dialogun e brendshëm politik të shqiptarëve kudo ku ata janë, por ne përpiqemi të angazhohemi dhe të flasim së bashku me motrat dhe vëllezërit tanë për një çështje që është shumë e rëndësishme: integrimi euroatlantik i vendeve ku ata janë. Besoj që të gjitha forcat politike shqiptare kudo ku ata janë kanë qenë promotorët e zhvillimit dhe zhvendosjes së shoqërive të Maqedonisë së Veriut, të Malit të Zi, të Kosovës apo të Serbisë Jugore drejt familjes europiane. Dhe pra si moment neve të
paktën kjo qeveri nuk do të marrë pjesë dhe nuk do ndërhyjë në debatet e brendshme politike, nuk do t'i tregojë shqiptarëve të Kosovës apo të maqedonisë së veriut për këtë votojnë dhe si të votojnë, por do t'u kërkojë të gjithëve që të vazhdojnë të angazhohen dhe të mbajnë vendet e tyre, shoqëritë e tyre, angazhimet e tyre në realitetin ku janë, drejt Bashkimit Evropian, dhe atje ku është e nevojshme dhe atje ku është dëshira, siç është në Kosovë apo ku janë realitetet të krijuara në Maqedoninë e Veriut dhe në Malzi, drejt anërsimit NATO. Ndërkaq ekspertët nga rajoni kanë dhënë këndvështrimet e tyre mbi rrugët e mundshme përpara për rolin e Shqipërisë si nxitëse bashkëpunimit rajonal dhe fqinjësisë së mirë në rajonin tonë. Altin Halili, objektivi i atentatit në Berat deklaroi para hetuesve se krimi ka lidhje me akmarrin për vranësi që ka kryer në vitin 1997. Policia mori në pyetje familjarët e viktimës, por ata mohuan se janë përfshirë në ngjarjen e mbrëmshme. Akmarrja është pista ku i ka përqendruar hetimet policia e Beratit për atentatin që ndodhi pas ditën e së hënës në fshatin Dushnik. Vetë 46 vjeçari që ishte shënjes të reatentatit, por që fatmirësisht u shpëtoi plumbave, ka deklaruar se ngjarja mund të ketë lidhje me vrasjen e vitit 1997, për të cilën ai ka vuajtur dënimin si autori i dyshuar i vrasjes së Sokol Kaloshit nga fshati Gradishti i Divjakës. Uniformat blu të Beratit kanë marrë në pyetje tre anëtarë të fisit Kaloshi, të cilët kanë mohuar të kenë lidhje me ngjarjen, por pavarësisht këtyre pretendimeve, blut nuk përjashtojnë pistën që autorët të kenë qenë vrasës me pagesë. Po ashtu janë ushtruar kontrole edhe në banesat e fisit Kaloshi, por policia nuk ka gjetur ndonjë send të palishëm. 46 vjeçari Altin Halili ka dëshmuar para hetuesve se ishte duke lëvizur me automjetin e tij në afërsi të një shkolle private, kur tre persona i kishin bërë prit. Në këtë moment ai ka rritur shpejtësinë, ndërsa atentatorët e qelluan me 10 plumba automatiku, të cilat prekën pjesën e pasme të mjetit. Pas ngjarjes, autorët e dogjin automjetin e tyre tip Hyundai rreth 20 km nga vendi i atentatit në fshatin Kozare. Për vrasjen e Sokol Kaloshit në vitin 1997, 46 vjeçari Halili u dënua me 15 vite heqje lirie, dënim të cilin e ka shlyer në vitin 2010. Më pas mësohet se ai ka emigruar në Itali, nga ku ishte kthyer pak kohë më parë. Gjykata britanike ka vendosur pro ekstradimit të 4 prej 5 të akuzuarve për vrasjen e biznesmenit Ardian Nikule, krimi ndodhur në Shëngjin. Mes tyre është edhe Edmond Haxhia, i cili akuzohet për nga autoritet shqiptare si porositësi dhe organizatori i kësaj vrasje. Një gjykatë në Britaninë e Madhe i ka hapur dritën jeshile ekstradimit të 4 prej 5 të arrestuarve për vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulaj në prill të vitit të kaluar në Shëngjin. Gjyqtari Daniel Sternberg i gjykatës City of Westminster Magistrate Court vendosi pro ekstradimit në Shqipëri të Edmond Haxhisë dhe të tre britanikëve Thomas Mithan, Harry Simpson dhe Harriet Brightman. Vendimi nuk u mor për Steven Hunt, i cili është diagnostikuar me sëmundje të rëndë. Katër të pandehurit kanë të drejtën e apelimit në një tjetër shkallë të gjyqësorit në Britaninë e Madhe për të shmangur ekstradimin drejt Shqipërisë. Katër britanikët dhe Edmond Haxhia akuzohen nga prokuroria e Lezhës se bashkëpunuan me portugezin Ruben Saraiva për të vrarë biznesmenin Nikulaj. Sipas autoriteteve, 29-vjeçari Saraiva mbërriti në vendin tonë për të finalizuar planin e thurur dhe financuar nga Edmond Haxhia. I akuzuar si ekzekutori biznesmenit, Ruben Saraiva u ekstradua nga Maroku në 31 dhjetor të vitit e shkuar dhe prej atëherë në çdo seancë gjyqësore ka mohuar autorsinë. Ngjarja dyshohet se është kryer për gjakmarrje. Vrasja e 19 prillit të vitit 2023 dyshohet se prolloi edhe dy viktimat e tjera, njëri prej tyre nipi i biznesmenit Nikulaj. Një shqiptar është vrarë me armë në Belgjik, autor është fqinji i tij italian, ndërsa konflikti ndodhi për shkak të vendit të parkimit para pallatit. Një 43 vjeçar shqiptar është vrarë në Meshelën të Belgjikës. Mediat vendase shkruajnë se autori i këtij krimi është fqinji i tij, një shtetas italian 61 vjeç. Mësohet se shkaku ka qenë konflikti i vazhdueshëm me syre për vendin e parkimit para godinës ku jetonin. Shqiptari, emri të cilit nuk bëhet i ditur nga mediat, ka qenë duke ndezur furgonin kur i ishte afruar fqinji, të cilit i kishte bllokuar makinën në parking. Dëshmitarët u thanë mediave se fillimisht ata u grindën dhe më pas 61 vjeçari nxorri pistoletën dhe e qelloi disa herë. Shqiptari humbi jetën rrugës për në spital, ndërsa plumbat nuk ursyen kushëririn e tij, një iri 19 vjeç. Ai ndodhet në gjendje kritike për jetën në spital.
për shkak të krismave disa banor kanë dalë nga shtëpit. Ata kanë deklaruar se autori drejtoi armën edhe bashkëshortes së viktimës dhe një personi tjetër. Pasi kreu krimin, ai u largua me shpejtësi, por u arrestua pas ndjekjes së forcave të policisë. Shqiptari jetonte bashkë me bashkëshorten dhe tre fëmijët, ndërsa shtetasi italian ishte i divorcuar dhe jetonte vetëm. Krimi ka tronditur banorët e zonës, të cilët kanë shprehur keqardhje për ndarjen nga jeta të 41 vjeçarit. Disa prej tyre vendosën dhe buqeta me lule në vendin e ngjarjes. Zjarri që ra në punishtën e përpunimit të drurit në Lushnjë ndodhi për shkak të këputjes së kambullit të tensionit. Pas rreth 4 orësh, forca zjarfikse mundu të neutralizonin flankët që rrezikuan banesat në zonë. Shkëputja e telave elektrik si pasojë e furtunës që goditën zonën është bërë shkak për zjarrin masiv që ra në një punishte të përpunimit të drurit në aksin Lushnjë-Rogozhin. Diçka e tillë është konfirmuar edhe nga uniformat blu pas hetimeve të kryera për ngjarjen. Biznesi është ndërtuar poshtë telave të përcjelljes së energjisë elektrike në zonën e njohur si qafa e Sokolit. Plakët që ranë mbrëmjen e SH-s u përhapën me shpejtësi ndihmuar edhe nga era. Menjëherë në zonë shkuan 5 zjarr fikse, jo vetëm nga qarku i Fierit, por edhe nga Berati. Shuarja e flakëve ishte e vështirë për shkak të përhapjes së tyre, si pasojë e lëndës drusore, ndërsa u rrezikuan edhe banesa që ndodheshin aty pranë, por fatmirësisht nuk pati persona të lënduar. Përhapja e flakëve dhe tymit vështirësuan edhe qarkullimin e automjeteve në aksin Lushnjë-Rogozhin dhe lëvizja e tyre u orientua nga punonjësit e policisë. Kryeministri Rama ka pritur Mario Tobias, drejtuesin e qendrës panajireve të Berlinit, ku mbahet dhe panajiri më i madh në botë i turizmit, si dhe Debra Roth, drejtuese e këtij panajiri. Ata diskutuan hapat e bashkëpunimit në funksion të edicionit të vitit të ardhshëm të panajirit të turizmit, ku Shqipëria ka marrë ftesën për të qenë vendi i nderit, duke fituar pozicionin qendror në panajir dhe mbështetjen për promovimin e turizmit shqiptar në një zinxhir të tërë aktivitetesh që kulmojnë në mars 2025 në shfaqjen e madhe të Berlinit. Një vlerësim i paimagjinueshëm deri disa vite më parë dhe një promovim i jashtëzakonshëm global për Shqipërinë turistike, shkruan kryeministri Rama në rrjetet sociale. Një krocer me 121 turist francez është ankoruar në portin e Durrësit. Ata mbërritën me mjetin luksos Bukuroshi Adriatikut që ndalon disa herë në vit në qytetin bregdetar. Edhe këtë sezon Durrësi mbetet qyteti i turizmit të kroçerave. Në këto ditë të fundit të gushtit, në portin e qytetit bregdetar, është ankoruar mjeti luksoz Le Bel Adriatic. Kroçera solli në vendin ton 121 turist të huaj, kryesisht nga Franca. Pas mbërritjes në tokën shqiptare, vizitorët nuk ndalojnë vetëm në qytetin e Durrësit, por edhe në zona përreth si Tirana apo Kruja, në varësi të guidave të tyre. Kjo nuk është ndalesa e parë e bukuroshës së Adriatikut në portin e Durrësit për këtë vit. Ajo ka sjell edhe në muajt e tjerë turist të huaj, ndërsa do të ketë edhe ankorime të tjera deri në fund të vitit 2024. Autoriteti portuali Durrësit ka marrë të gjitha masat për të pritur kroçerat, duke përshtatur kalatat të këtij porti, nisur edhe nga rezervimet e shumta nga mjete lundruese për të ndaluar në qytetin e Durrësit. Sipas të dhënave nga autoriteti portual, prenotime nga kroçerat ka edhe për muajt e vjeshtës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka pranuar të flasë për takimin e zhvilluar me kreun e CIA-s William Burns. Ai thotë se kjo vizitë është dëshmi e përkujdesjes që tregojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për sigurinë në rajon. Kryeministri Albin Kurti ka cilësuar dëshmi të përkushtimit dhe kujdesit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për sigurinë dhe parandalimin e kërcënimeve të sigurisë për Kosovën. Vizitën e shefit të Agjencisë Qendrore Amerikane për Inteligjencë, CIA, William Burns, javën e shkuar. Kemi bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe me këtë institucion të rëndësishëm të inteligjencës edhe sigurisë, para së gjithas të përmjet Agjencisë së Kosovës për inteligjencë. Unë falenderoj shefin e
Cias William Burns, i cili vizitoi vendin ton, dhe kjo është një dëshmi tjetër e përkushtimit dhe kujdesit të Shtetet Bashkuara të Amerikës për sigurin. Por Kurti nuk deshi të flasë asgjë rreth paralajmërimeve që kishte bërë më parë për hapjen e urës mbi lumin Iber për qarkullimin e automjeteve. Burns, javën e kaluar, zhvilloi një vizit në disa vende të Ballkanit, përfshirë Kosovën dhe Serbinë si dhe Bosnjë-Hercegovinën. Ai erdhi në Kosovë në kohën kur faktori ndërkombëtar dhe qeveria e Kosovës nuk po gjenin një gjuhë të përbashkët lidhur me paralajmërimin e qeverisë për hapjen e urës mbi lumin Iber, e që faktori ndërkombëtar konsideronte që nuk është koha e duhur, sepse mund të nxiten tensione. Shtetet e rajonit shprehen kundër propozimit për pagesën 7 euro për hyrjen në zonën Schengen. Pritet që zyrtarët Ballkanas të kërkojnë përjashtimin nga ky detyrim për shkak të përfshirjes së tyre në procesin e integrimit. Shtetet e Ballkanit Perëndimor pritet që të kërkojnë të përjashtojnë nga detyrimi për 7 eurosh për të hyrë në zonën Schengen shtetasit e tyre për shkak të përfshirjes në procesin e integrimit. Sistemi ETIAS hyn në funksionim nga muaji i maj i vitit të ardhshëm. Qytetarët e Ballkanit Perëndimor, Britanisë së Madhe, si dhe Moldavisë dhe Ukrainës, do të duhet të paguajnë tarifën e vizës për 7 euro për të hyrë në zonën Schengen. Kjo do të vlejë edhe për qytetarët e vendeve të tjera që nuk kanë nevojë për vizë për të hyrë në Bashkimin Evropian, si Shtetet e Bashkuara, Australia dhe Kanadaja. Leja do zgjas për 3 vjet ose deri në skadimin e fatit të pasaportës. Udhëtarët në moshën 18 vjeç dhe mbi 70 vjeç do të përjashtohen nga pagesa. Ata do duhet të japin informacion personal në internet, adresën dhe punësimin, si dhe dosjen penale dhe informacionin e kontaktit në vendin e destinacionit. Shumica e kërkesave pritet të miratohen brenda pak minutash, por disa vendime mund të zgjasin deri në 72 orë. Bashkimi Evropian ka konfirmuar po ashtu vendimin që më datë 10 nëntor të nisë funksionimi sistemit të hyrjedalive për vendet e zonës Schengen. Ai të kërkoj pasagjerëve të ofrojnë të dhëna biometrike si shenjat e gishtërinjve dhe imazhet e fytyrës në kufi. Kjo është pjesë e masave që synojnë ta bëjnë më të vështirë hyrjen e kriminalëve apo terroristëve në Bashkimin Evropian me pasaporta false. Ushtria izraelite vijon sulmet në kampet e të zhvendosurve duke vrarë civil të pafajshëm. Gjenerali amerikan Charles Brown deklaroi se ka rënë rreziku për përhapjen e luftës në lindjen e mesme. Forcet izraelite vijojnë sulmet në kampet në Gaza, aty ku strehohen mira të zhvendosur. Nga luftimet në Deir el Bala dhe Khan Yunis, mbetën të vrarë të paktën 20 persona mëngjesin e së martës. Shumë prej palestinezëve u detyruan që të evakuoheshin sërish, ndërsa forcet izraelite vazhdojnë të luftojnë kundër luftëtarëve të Hamasit në zonat qendrore dhe jugore. Ndërkaq, të paktën 5 persona, përfshirë 2 fëmijë, u vranë nga sulma ajrore izraelit në një kamp refugjatësh në Bregun e Pushtuar Perëndimor. Forcat e mbrojtjes së Izraelit konfirmuan sulmin në kampin Nur Shams pranë qytetit Tul Karm, duke thënë se ishin shënjestruar atë që i quajti dhomën e komandës si një celule terroriste. Nga ana tjetër, bisedimet për armë pushim po vazhdojnë në Kairo me pak shenja të një përparimi konkret mbi çështjet kryesore që ndajnë palët, duke përfshirë kontrollin e ardhshëm mbi dy korridore të Ripit të Gazës pasi të mbarojnë luftimet. Nga ana tjetër, rreziku i një lufte më të gjerë në linjen e mesme është zbutur disi pasi Izraeli dhe Hezbollahu i Libanit shkëmbyen sulme të njëpasnjëshme, por Irani ende paraqet një rrezik të madh. Gjenerali i forcave ajrore, Charles Brown, kryetari i shefave të përbashkët të shtabit, vuri në duke se sulmi i Hezbollahut ishte një nga dy sulmet kryesore kundër Izraelit që u shfaq javën e fundit. Nga ana tjetër, sipas tij, Irani po kërcënon gjithashtu për një sulm për vrasjen e një udhëheqësi të Hamasit në Teheran që ndodhi muajin e kaluar. I pyetur nëse rreziku i menjëhershëm i një lufte rajonale kishte rënë, Brown tha: "Disi po, ka dy gjëra që mund të ndodhin. Njëra tashmë ka ndodhur, tani varet se si do të luhet e dyta. Si do të përgjigjet Irani do të diktojë se si do të përgjigjet gjithashtu dhe Izraeli, i cili do të tregojë nëse do të ketë një konflikt edhe më të gjerë." Tha Brown ndërsa fluturonte nga Izraeli. Brown paralajmëroi gjithashtu se ekzistonte rreziku i paraqitur nga aleatët militantë e Iranit në vende të tilla si Iraku, Siria dhe Jordania, të cilët kanë sulmuar trupat amerikane, si dhe Houthit e Jemenit, të cilët kanë shënjestruar anijet në detin e Kuq dhe madje kanë hedhur dronë në Izrael. Brown tha se ushtria amerikane ishte më e pozicionuar për të ndihmuar në mbrojtjen e Izraelit dhe forcave të saj në lindjen e mesme, se sa ishte më 13 prill kur Irani nisi një sulm të paprecedentë ndaj Izraelit, duke lëshuar qindra dronë dhe raketa balistike. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion. Lajmë, faleminderit që na ndoqët.